Në emër të Atit, të Birit e të Shpirtit të Shenjtë. Fort lumturi, vëllezër e motra më Krishtin. Përpara disa vitesh, gjatë zbulimeve arkeologjike në Izrael, në shkretëtirën e Judes, në vendin kur dikur ngrihej madhështor pallati i Herodit të Madh, ndërmes të tjera gjëra që u gjetën nga arkeologët, u gjendën edhe disa fara palme. Këto bashkë me të tjera i përkisin një periudhe, siç edhe mund ta merrni me mend, të vjetër përpara 2000 vjetësh. Dhe për çudinë e shkencëtarëve, arkeologëve, pasi i provuan, panë që këto fara me të vërtet brenda tyre akoma e kishin embrionin, akoma e kishin fuqinë e jetës. Edhe ashtu siç doli pasi u mbollën, ato prodhuan. Ishte për t'u habitur se si këto fara pra prej 2000 vjetësh e megjithatë përsëri e dhanë frutin e tyre. Ungjilli i sotëm, të cilin kisha ka caktuar për të lexuar dhe mbi të cilin ne duhet të meditojmë, bën fjalë pikërisht për fjalën e Perëndisë. Dhe Krishti nëpërmjet paravolisë së tij, siç e kemi parasysh të gjithë, na shpjegon se si bujku është pikërisht ai që përhap fjalën e Zotit, e hedh atë, pra fjalën e Perëndisë, këtë farë në toka të ndryshme. Edhe tokat, na thot Krishti, janë njerëzit të cilët janë të ndryshëm, por gjithashtu e ndryshme është edhe motivimi i tyre. Për këtë arsye Zoti na thot që disa nga farat të ranë në tokë, të cilat u shkelën, edhe zogjt i hëngrën. Edhe krahason këto fara me ata njerëz pra që e dëgjojnë fjalën e Zotit, por ajo fjalë për veshët e tyre është e shurdhër, për sytë e tyre është e verbër, dhe kuptimi nuk hyn brenda tyre, sepse i ligu, thot Zoti, e merr atë prej tyre. Gjithashtu janë edhe disa njerëz të tjerë, na thot Zoti nëpërmjet paravolisë së tij, të cilët e dëgjojnë fjalën e Perëndisë dhe fillimisht e marrin me gëzim, ashtu si puna e asaj farës që bie në gurishte, fillon çel nga drita e diellit, por nuk ka rrënjë, nuk ka lagështirë në dur për ta mbajtur atë të rezistojë diellit përcëllues të ditës. Dhe kështu janë ata njerëz, na thot Zoti, që dëgjojnë fjalën e Zotit, por megjithatë, pas një persekutimi të vogël, pas një sprove, ata tërhiqen. Dhe gjithashtu na thot edhe për dy fara të tjera, të cilat bien në dy toka. Ajo që bie në ferrishte ose në driza, e cila rritet, por ferrat dhe drizat pra ja zën frymën, edhe ajo mbytet. E vetmja farë nga këto 4 toka pra janë këta njerëz, dhe është kjo tokë, na thot Zoti, që e dëgjojnë fjalën e Zotit, e ruajnë ata të pastër, të bukur, të paprekur pra, dhe ajo do t'i japi, thot Zoti, 100 fish prodhim, ose siç na thot edhe në ungjit e tjerë, akoma dhe më me detaj, do t'i japi, thot, në një vend 30 fish, 60 fish, edhe 100 fish. Ungjilli i sotëm është një paralajmërues për të gjithë ne, vëllezër e motra, sepse edhe ne dëgjojmë fjalën e Zotit çdo ditë, ose të paktën një herë në javë që vim në kish, këtu dëgjojmë fjalën e Perëndisë, dëgjojmë mesazhet që ai ka për të na drejtuar ne. Por, ashtu siç thotë edhe Zoti, të gjithë jemi përpara sprovave. Besimi ynë duhet të provohet. Të gjithë ne duhet ta ruajmë farën e Zotit, fjalën e Tij, me shumë kujdes brenda nesh. Ta ruajmë me kujdes sepse në radhë të parë i ligu është pranë. I ligu është i gatshëm ta shtrëmbrojë gjithçka që ne dëgjojmë, ose të na fusë frikën, ose të na bëjë që ta harrojmë. E gjithsesi, ajo që është e rëndësishme është që ne humbasim mundësinë për të dhënë frutet, të cilat fjala e Perëndisë është e gatshme që t'i japi. Për këtë arsye, për të krishterët, dita duhet filloj me falënderim ndaj Zotit, edhe duhet mbarojë gjithashtu me falënderim ndaj Zotit. E gjithë dita duhet të mbushet, nëse është e mundur, me lutje. Ashtu siç na thotë edhe apostulli Pavli, vazhdimisht lutuni. Pikërisht sepse duke u lutur, mendja jon, gjithë qenia jon qëndron pranë Perëndisë, pranë fjalës së Tij, pranë premtimeve të Tij.
I ligu vazhdimisht na sulmon. Po jo vetëm i ligu shpeshherë përdor dhe të tjerët. Përdor njerëz të tjerë që të na tundojnë, të na mërzisin, të na shqetësojnë, njerëz që ndoshta edhe na persekutojnë. Megjithatë, nuk duhet të trembemi. Në qoftë se ne qëndrojmë besnik tek fjala e Perëndisë, në qoftë se ne nuk trembemi, por mbetemi të ngujuar, ose si thot edhe paravolia, të rrënjosur pra në fjalën e Perëndisë, atëherë Perëndia do të na shpërblej mundimin, sakrificën, qëndrueshmërinë tonë. Kjo është dëshmia që kanë dhënë të gjithë etrit e kishës. Kjo është dëshmia që dhanë edhe martirët, dëshmorët e kishës, të cilët pavarësisht rrethanave në disfavor të tyre, kërcënimeve të ndryshme deri me jetën e tyre, megjithatë nuk u trembën. Jo vetëm që nuk u trembën, por fjala e Zotit ju jep të atyre kurajo, ju jep të atyre guxim, ju jep të atyre forcë. Dhe madje ju jep të kuptim për gjithçka që ata kishin dëgjuar nga shkrimet e shenjta, gjithçka që ata kishin dëgjuar nga apostujt ose nga nxënësit e tyre. Ato bëheshin të vërteta në veshët e tyre, gjithçka bëhej dukshme në sytë e tyre, gjithçka bëhej e vërtetë, gjithçka mbushej me dritë, gjithçka merrte jetë. Për këtë arsye, njerëz të thjeshtë, njerëz që shpeshherë mund të ishin edhe të rëndont, ktheheshin në flamurtarët e krishtërimit, ktheheshin në shenjtorët e kishës, në fanarët të kishës. Për këtë arsye, vëllezër e motra, fjala e Perëndisë ka fuqi, por ajo duhet të gjejë terren të përshtatshëm. Do të thotë që zemrat tona, mendjet tona, veshët tanë duhet të jenë të gatshme për ta dëgjuar fjalën e Zotit. Dhe jo vetëm për ta dëgjuar, por gjithashtu edhe për ta ruajtur atë. Dhe kjo është akoma dhe më e rëndësishme. Edhe ruajtja e fjalës nuk do të thotë vetëm thjesht ta përsërisim atë, nuk do të thotë vetëm thjesht të merremi me studime biblike për të pasur një kuptim teorik mbi to. Ajo s'do kishte efekt në qoftë se nuk do të besohej me gjithë zemër dhe nuk do të zbatohej në jetën e përditshme. Atëherë fjala e Perëndisë, që është si fara, do t'i përngjajë asaj tokës e cila i ka të gjitha kushtet. E ka edhe tokën e mjaftueshme, e ka edhe diellin e mjaftueshëm, edhe ajrin mjaftueshëm. Për këtë arsye, apostulli Pavli tërheq vëmendjen edhe në ungjillin e sotëm, kur i jep porosi një nga peshkopëve të rinj, i cili vetë kishte caktuar Titin, edhe i thotë që duhet të shmanget nga debate të kota, e nga diskutime të pafrute, siç ishin atkoh ndoshta diskutime mbi gjenealogjit, ose mbi shpirtrat, ose mbi ëngjet, e kështu me radhë, ose mbi diskutime të tjera, të cilat e shterojnë kishën nga energjia e saj, e shpërqendrojnë atë nga misioni i saj. Dhe shpeshherë ligu përdor situata të ndryshme, përdor njerëz të ndryshëm për ta shpërqendruar misionin e kishës, i cili është shpëtimi i shpirtrave të njerëzve. Dhe kjo bëhet nëpërmjet fjalës së Perëndisë. I ligu kërkon për herë që të na çorodis, të merremi me gjëra të tjera dhe jo me fjalën e Zotit. Për këtë arsye porosia e apostullit Pavlit është që të qëndrojë besnik në fjalën e Perëndisë. Dhe prej saj do të mund të gjejë përgjigje edhe Titi si apostull i ri dhe të gjithë ne që jemi në fjalën e Zotit. Për këtë arsye, vëllezër e motra, ashtu siç bëjmë edhe përpara se të lexohet Ungjilli i Shenjtë në liturgjinë hyjnore, ku klerikët brenda në tryezën e shenjtë bëjnë një lutje të veçantë që Perëndia të na ndriçojë mendjen edhe zemrën në kohën që lexohet Ungjilli i Shenjtë. Ashtu edhe ne, sa herë që marrim në duar tona fjalën e Perëndisë, në fillim duhet kërkojmë ndriçim nga Perëndia. Përndryshe, ajo mbetet e pa kuptimt. Madje për disa mund duket qesharake, ashtu siç duket qesharake edhe kryqi i Zotit për ata që nuk besojnë tek fuqia e Tij. Për këtë arsye i lutemi Zotit të na ndriçojë mendjen e shpirtit dhe të trupit. Për këtë arsye është nevojshme të qëndrojmë vazhdimisht pranë shkrimit të shenjtë. Për këtë arsye është nevojshme të mblidhemi në ato grupe që ne diskutojmë fjalën e Perëndisë. Prandaj gjithashtu është e nevojshme të bëjmë një jetë aktive në kish. Do të thotë jemi të gatshëm për tu përfshirë në veprën shpirtërore, shoqërore, pastorale që ka kisha. Dhe kjo nuk është puna vetëm e peshkopëve,
nuk është puna vetëm e priftrinjve ose e djakonëve. Ne jemi drejtuesi tuaj. Do thot, punën do ta bëjmë ne të gjithë së bashku. Për këtë arsye, i lutemi Zotit që sa herë dëgjojmë fjalën e Tij, çdo ditë që kalojmë, ne të jemi të mbushur, të frymëzuar dhe të fuqizuar me fuqinë që vjen nga hiri i fjalës së Tij. Amin.